Përshëndetje të dashur fëmijë, të dashur nxënës, prindër, mësues, bekesha dhe miq, duar të nderuar të komunitetit të ALDE-s. Faleminderit që jeni këtu sot për të festuar 10 vjetorin e Akademisë së Gjuhëve Europiane. Unë jam Esmerina, një prej bekeshave të shumta që ALDE ka, dhe jam shumë e lumtur të jem këtu sot me ju, që keni qenë pjesë dhe do të vazhdoni të jeni pjesë të rrugëtimit të kësaj akademie. Por në fakt, akademit nuk është në përgjithësi nuk zhvillohen vetëm brenda klasave, dhe sidomos kjo akademi është zhvilluar gjithmonë në zemrat e gjithë ju, në zemrat e gjithë fëmijëve, mësuesve dhe prindërve. Dhe mbi të gjitha, unë kam kënaqësinë të ftoj sot atë që në fakt nuk ka nevojë për një prezantim, sepse është vizionaria, ajo që e ka çuar përpara këtë akademi, dhe jemi sot në 10 vjetorin e Akademisë së Gjuhëve Evropiane, me zysh Evën, Eva Çolta. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur. Nuk është hera e parë që jam në këtë podium, por është e çuditshme se si çdo herë kam më shumë emocione. Të nderuar pjesëmarrës, miq, dashamirës, prindër, nxënës, student dhe partnerë të ALDE ndër vite. Faleminderit që jeni këtu me ne për të festuar një dekadë të Academy of European Languages. Mbi të gjitha, faleminderit që pavarësisht kushteve të motit edhe ndryshimeve të sekondit të fundit, ishit shumë fleksibël për të përshtatur me ne. Do doja që, për ata që nuk më njohin, do doja që prezentohesha pak më shumë se kush jam unë. Unë jam Eva Çota, jam themeluese e ALDE. Unë vi nga një fshat i vogël i Librazhdit, i quajtur Hotolish. Prindrit e mi vendosën të transferohen në Tiranë. Në vitin 2002 në kërkim të mundësive më të mira të edukimit për mua dhe për motrat e mia. Babi im, drit pas, e shpenzoi pjesën më të madhe të jetës së tij në emigracion, për të siguruar një jetesë më të mirë për ne, e ndërsa mami u kujdes për mirëritjen dhe edukimin ton. Dhe kjo e fundit ka qenë kryefjalë e çdo dite për mua dhe motrat e mia për shumë vite, edhe pas mbarimit universitetit. Unë jam arsimuar në Universitetin e Tiranës, Fakulteti i Gjuhëve Huaja, dhe ka bachelor dhe master në gjuhën angleze, dhe më pas ndoqa studimet master në Universitetin Polis. Një vit pas përfundimit universitetit, në vitin 2003, unë së bashku me një kolegin atë kohë vendosëm që të fillonim ALDE, nga pasioni për mësimdhënien dhe për gjuhët e huaja. Po, njëkohësisht dhe nga dëshira për të qenë më të pavarura. Në atë kohë kushtet financiare nuk ishin më të mirat për na favorizuar për nisur një stipërmarrje, por me një vlerë shumë modeste prej 45.000 lekësh të reja ne ja donëm që të hedhim hapin e parë. Kolegja shumë shpejt vendosi që të hiqte dorë dhe të largohet nga stipërmarrja, por mua ky hap më ndryshoi jetën time përgjithmonë. Vit pas viti nuk kam dhënë thjesht mësim, por kam marrë mësime e jetë të cilat më kanë rritur profesionalisht dhe personalisht. Dhe më kanë bërë të kuptoj se kam privilegjin që të ndryshoj botën për mes edukimit. Për pos ofrimit të arsimit cilësor ndër vite, në ALDE janë adresuar probleme që prekin prindrit dhe fëmijet dhe janë ofruar mundësi dhe hapsira për zgjidhjen e tyre, duke dashur të krijojmë impakt afatgjatë, jo vetëm drejt për drejt tek studentët, por edhe në komunitet. Kemi punuar me projekte ndërgjegjësuese dhe edukuese për nxënësit dhe prindrit në fusha të ndryshme si shëndeti mendor, aktivizmi social, teknologjia, mjedisje e të tjerë. Nëpërmjet experiential learning kemi ofruar qasje inovative të mësuarit të gjuhëve huaja duke transformuar përvojën e të nxënësit dhe duke e bërë nxënësin më kurioz dhe të angazhuar për të eksploruar veten, mjedisin përreth në funksion të zhvillimit të tij. Jo vetëm që nuk kemi rreshtur së punuari, së krijuari projekte inovative dhe të bukura për fëmijët, por kemi rritur numrin e tyre vit pas viti. Këto projekte ekstrakurrikulare tashmë janë në emrin e Peter Pan Kids Club, që është entitet nënvarësinë e ALDE-s dhe me fokus realizimin e këtyre projekteve për fëmijët. Ne jemi në mënyrë të pandërprerë të angazhuar për të ofruar arsim cilësor për nxënësit tanë, duke sjellë ndryshime pozitive në komunitet, por edhe më gjerë në tregun e punës. Me një staf të mrekullueshëm mësuesish që unë kam kënaqësinë që t'i kem këtu sot dhe
energjik dhe të dedikuar ndaj punës së tyre. Njëkohësisht, ne jemi duke realizuar dhe digitalizimin e të gjitha proceseve tona mësimore dhe komunikimin me prindërve dhe sa po kemi nisur partneritetin me kompanin EPAFOS, me projekti for schools dhe në South South kemi dhe zotin Dionisis i cili është përfaqësues i kompanisë. Duke mos dashur të zgjas, do thoja se ky 10 vjetor nuk më përket veç mua. Ky përvjetor i përket të gjithëve në këtë sallë, që besojnë në forcën e edukimit për të ndryshuar botën. Ky 10 vjetor është veçanërisht simbol i ëndrave të mëdha, të vajzave të vogla, që punojnë, guxojnë dhe nuk heqin dorë. Ky 10 vjetor le të shërbejë si kujtesë për të gjithë fëmijët, sidomos për të gjitha vajzat e vogla në këtë sallë dhe për te i saj, duke besuar tek vetvetë, duke punuar, duke besuar tek vetvetja, duke u bërë të pavarura, duke aspiruar që të kapin majat në gjithçka që duan të arrijnë, thjesht sepse munden. AL do vazhdojnë të punojnë me përkushtim, duke frymëzuar ndryshim pozitiv në shoqërinë shqiptare për të paktën edhe një dekadë në vazhdim. Së fundmi për ta përmbyllur për çdo gjë që kemi arritur dhe jemi këtu sot, do doja që të falenderoja edhe një herë klientët tanë të parë, të cilët na besuan, nxënësit tanë të parë, të cilët na bën krenar me punën e tyre, komunitetin për rreth nesh, miqt, dashamirësit, motrat e mia që kanë qenë mbështetëse, të pandarët të mia. Dhe prindërit të mi, veçanërisht babin tim. Ka qenë mbështetësi më i madh i imi sot dhe ai sot nuk është më besnesh për ta festuar këtë arritje bashkë me mua. Është e vështirë, patjetër, është edhe një moment shumë emocionues për gjithë ne, por Eva është nga ata persona të cilët nuk ndalet. Dhe unë jam shumë e lumtur që jam mikesh e saj. Në të njëjtën kohë, faleminderit. Në të njëjtën kohë, gjithë frymëzimi që ajo na jep për ditë është një gjë që ne duhet ta kemi parasysh dhe sidomos të gjitha ato vajzat e vogla që nuk duhet të ndalen. Kështu që kjo dekadë është moment për mëzimi për gjitha ne. Faleminderit Eva për gjithë kontributin që jepë për mëzimi për gjitha ne. Faleminderit. Eva në kakë përmëndi dy nga personat që kanë qënë shumë të rëndësishëm, dy personaje që kanë qënë gjithmonë të rëndësishëm në AL, prindërit edhe nxënësit. Prandaj unë dua të ftoj sot Suela Lilolarin, një nga prindërit, dhe gjithashtu dua të ftoj Antonela Sheon, një nga nxënësit e para të AL-s për një fjalë përshëndetëse. Përshëndetje të gjithëve. Është nder, kënaqësi, privilegj të jem pjesë e këtij komuniteti. Unë kam dy vajza, njëra ka rinisur rrugëtimin në AL që në vitin 2016, më falni, jam shumë emocionuar kur të shikoj po të shumë krenare që vajzat e mia do të kenë model dhe Eva më ka këshilluar kur erdha këtu që mos e pas një fjalë për të. Po si mund mos të them një fjalë për Eva, ndërkohë që Eva ka bërë mrekulli, jo vetëm në Astir, aty ku u njoha unë me Evën, por ka bërë mrekulli në rrugëtimin e vajzave të mi dhe në jetën e tyre. AL, si që ta dhe njërë më fali, marrëdhënien me të kam nisur në vitin 2016, kur vajza ime vogël ishte thjesht 6 vjeç dhe e kam çuar. Pasi kemi pyetur disa kurse të tjera, qendra kursesh, dhe bashorti im vendos dhe thot ne do shkojmë atje. Pse i them? Sepse tek syta e vajzës tha pash gjithçka. Pash këmbgulje, pash besim dhe pash ta vizion për të ardhmen. Jo pa qëllim, sot jam këtu që ta them me zotë lart që ai mesazh që unë do ta them në shqip, që ka qendra që hymë për të mësuar dhe dalëm të realizuar, unë e kam parë dhe e kam fakt. Kam një vajzë, e cila hymi, pa mësuar asnjë fjalë anglisht, ishim kthyer nga Greqia, kishte hyrë në klasë të parë, kishte një përzierje gjuhësh, dhe Eva më
tha, me këmungulje, me vullnet, ne do t'ja arrim. Pavarësisht që kishim mosbesimet tona, unë e vati jam mirënjohëse për gjithçka që ke bërë, jo vetëm për ne, por për të gjithë komunitetin që unë njoh, ku jemi njohur aty. Dua të falenderoj mësuesit, të cilët kanë kaluar për te i kurikulës dhe na e kanë bërë mësimin e fëmijëve dhe si argëtim, që fëmijët e mi të shkonin aty me qef dhe me dëshirë dhe jo thjesht të duaj që po mësonin thjesht një gjuhë të huaj. Për te i kësaj, të falenderoj për aktivitetet që zhvillohen aty. Të pak fundme, dhe këta ky staf me mëshirë nuk lë pas një herë. Ne jemi prindër, e dim shumë mirë që nga kesat e jetës të përditshme na bëjnë që shpeshherë të humbim besimin durimin, dhe Eva thoshte, dhe thosha me vaj si Adel. Eva ditë a bëjë më së miri këtë gjë, unë të uroj Eva vetëm shëndet, ajo ëngjël që ke lartë të jetë bekime dhe të shikon, dhe ne të gjithë do të mbështesim sepse martënja jonë është ndërsjellë. Dhe nesër pas nesër të jesh e bindur që këta fëmijë që ke rritur do të jenë krenar dhe shumë mirënjohëse. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Çfarë nderi që po jap një fjalë sot për 10 vjetorin e ALS. Unë jam pa fjalë, jam praktikisht pa një fjalim, sepse nuk mendoja ndonjëherë që do vija një ditë për të dhënë një fjalë për ALS. Është se ti japësh një dhuratë kaq të bukur për diçka që mua më ka dhënë kaq shumë në jetën time. Gjithmonë nuk kam qenë një fëmijë ndrojtur, nuk kam pasur dalë shumë miq, por për erdha në ALDO mësova se si të bëhem pjesë e komunitetit, si të bëhem pjesë e aktivizmit, për gjithçka, për mjedisin, të drejtat e të gjithë njerëzve pa diskriminim të gjë. Sot në universitet shumicën e lëndëve ne bëjmë anglisht dhe sa herë që fillojmë leksionin me pedagogët më vjen në mend, ku do të isha unë sot nëse nuk do të isha që në ALDO? Nuk do kuptoj asë një fjallë, nuk do isha asë një fundi. Dhe ndoshta mund të duket pak shumë, për është e vërtet. Zësheva, unë nuk ka fjallë, nuk të fjallon shumë, unë ta përshkruaj atë si duhet. Si kur ti hapësht të gjithë libra dhe të gjithë autorët, dhe prapë nuk do gjeja një përshkrim. Sigur edhe vetë pak zaku mjeshtri për shkrimit ishte tu nuk doj qenë të fjallë. Gjithçka që di, gjithçka që njo, ajo më kanë ndihmuar brënda dhe jashtë kurse gjatë gjithë jetës time dhe ajo nuk e ditë kurse sa më njo se jam unë që e kam në jetën time dhe që e njo edhe që kemi bërë ka shumë vite bashkë. Sheva do në të ditë diçka, do doja që ajo të atinte që ishte piknisja e arsyeja sepse unë besoj për të drejtat për të gjithë, arsyeja sepse unë sot jam feministe, arsyeja sepse besoj të arritjet e mia dhe gjithçka që unë di është prej asaj. Edhe askush tjetër nuk ka dhënë mua aq shumë sa që më ka dhënë ajo dhe literalisht nuk kam fjalë që ta përshkruaj se sa shumë sa e rëndësishme është ajo në jetën time. Pak gjitha fjallit janë fjallit të ndjera dhe unë një prepar akoma Evën e cila është shumë emocionuar, por Eva, edhe një herë të falenderojmë shumë për çfar ti je këti komunitet. Tani, dua të ftoj në skenë një personazh që ka qenë përsëri shumë rëndësishëm për Teacher Evën dhe është profesoresh Shpresa Delia për të na përshëndetur dhe për të na thënë disa fjallë në lidhje me gjithë rrugëtimin. Faleminderit. Sa e vështirë është për mua të flasë për Evën, por aqë edhe e thjeshtë, aqë edhe komode, aqë edhe shumë e lumturuar jam sot. Eva, të falenderoj pa fund për të gjithë ato mësime që ke marrë prej meje dhe që i ke vazhduar, vazhdon
dhe mendoj do vazhdo shumë gjatë se unë, duke më frëmëzuar mua, me qëllim që unë të ndihem njësoj si ti. Si e njohë unë Evën? Evën e njohë që studente, një studente shumë punëtore, jashtë mase punëtore, dhe bën të dalimin në të gjithë grupin e saj. E njohë Evën në studimet master, ku Eva vetëm kishte pyetje pa fund, donte të sqaroheshe pa fund, dhe gjithmonë i thosha, Eva, ecë përpara se ti do kesh fitore. Dhe me të vërtetja ku jemi sot. Ikën 5 vjet, ikën 10 vjet, do ikën dhe 20 dhe 30 vjet të tjera, dhe Eva prap do tjetë e re, ashtu si unë ndihem sot para Evës, që më duket vetja si kur jam në një mosh me Evën. Nuk reshtim së komunikuari së bashku në veprimtarit tona të në fushën e mësimdhënjes. Prandaj dhe them që mësuesi, ai që me të vërtet mbar vlerat e një mësuesi të vyen. Ai mësues gjithmonë është një frymëzim për studentët, një frymëzim për nxënësit, një frymëzim për fëmijët. Dhe këtë Eva e ka realizuar më së miri me akademinë që ka formuar dhe me komunitetin shumë të dashur që ka bërë për veten e saj nga një grup mësimi në një klasë të vogël, Eva tashmë ka një grup që mendoj nuk ka njëri të mos e njohi Evën në aktivitetin e saj, në fushën e mësimdhënjes, në fushën e biznesit, se në një farë mënyrë është edhe biznes, por Eva nuk ka parë biznesin më shumë se sa ka parë mësimdhënjen. Bravo, të lumt Eva, për të lloj dashurie, të lloj mirësie, dhe me të vërtetë, siç thotë dhe një mësuese me shumë famë në Amerikë, Rita Pearson, e cila thotë, mund të them në anglisht këtu, se një pjesë e madhe jemi në anglisht forë, po do të akthej dhe në Shqipë. The teacher is an inspiration, is a motivator, but also the teacher should be the champion for the child. Either you are a champion to push the child ahead and to make him victorious, or you can make him be in the streets. So Eva zgjodhi mënyrën për të qenë një udhërrëfyese për fëmijët e zonës apo të komunitetit ku ajo i jep eksperiencën e saj. Të faleminderit shumë Eva. Ju duroj shumë. Profesores, në fakt do doja që të bëni një gratërokitje për gjithë mësuesit, mësueset që gati që dhe të edukojnë sa më mirë këtë komunitet ku ne jemi. Faleminderit ku do t'jeni dhe faleminderit shumë sërish si që reba. Sfidat në cilat ndeshën prindrit dhe mësuesit, kur punojnë me fëmijët, normalisht janë të shumëta dhe ju e dini më së miri. Në çdo ditë përpiqemi të ofrojmë zgjidhje alternative të përshtatshme për ta, prandaj sot kemi kuruar një panel diskutimi për të rrisjellë vëmendjen në mënyrat e shëndetshme të të rriturit dhe të edukuarit të fëmijëve, duke nisur nga hobi, shëndeti mendor, këshillimi i karrierës dhe shumë gjësia në arsimin e lartë. Prandaj dua të ftoj panelistët ta të nderuar Ana Shkreli. Ja. Lori Duro. Faleminderit shumë që jeni me ne. Dhe Xhafer Rakiplari. Faleminderit. Në fakt këtë panel do ta drejtoj Rezar Prifti dhe unë kam kënaqësinë të ftoj, i cili është vetëm të kanë të universitetit. Kemi vetëm një mikrofon, kështu që do të duhet me atë. Unë e drejtoj. Kyçi, këndo. Këtë që do drejtoj ajo. Unë dole më ndërkohë. Këto pra janë surprizat që bëjmë gjatë. Por mund e dhe vetë unë dhe një pa tjetër. Mirë një një duar për këtë një.
Ni para ca vitesh, para se të pyet direkt panelit të modelimit që i bën. Para ca vitesh unë bëra rezil në Tiranë, në Shqipëri madje, se shava Astiri. Në mbaj mend të tash i shpesh tipit Astiri është gjetur. Një të rafa që më shalë, ndërkohë, ishte dhe Eva. Dhe me karimi e kohës, bëmishë. Më vazhdoj të mendoj po ashtu dhe sa herë tako e për ndi i temi ja shikoje, që qak gjetë që. Fast forward, në universitet më gjatë teorinë e kreativitetit dhe inovacionit, dhe është teoria e kreativitetit, është një element që për çuditë e njerëzve, e shokuar shumë njerëzit në perspektivën e kulturës. Studime të tregojnë që kultura organizative është më e rëndësishme se kultura kombëtare, madje edhe se vlerat kombëtare. Do me thënë, kultura një organizate apo një grupi individësh për bërë së bashku është më e mirë se kultura një shteti apo një kombi. Thënë këtë pse e them, do marrë shembull studentëve një person që është në Limpopo. Limpopo është një vend të humbur në Afrikë. Pra, një vend i humbur, një vend të humbur, një vend të humbur. Ky tipi ekziston në një vend të humbur tre pashë në vend. Dhe një ditë të bukur, firmos një marrë veshje me United Nations, pra me Kombit e Bashkuara, për $2.5 milion, për një ide biznesi që i kishte bërë se si të gjende një mënyrë që të mos lahesh. Ato hallë kishte, i zdonë të lahesh, se kishte ujë. Këpëton, që e këthevi një ide biznesi atë. Thënë këtë, për ta lidhur me pjesën e Astirit, se dëgjova e gozën një parë të Astirit. Kultura e një organizate ka të bëjë për herë jo vetëm me atë kulturë kombëtare, me ato të njerëzve, por me individin, me shpirtin e njëri, ka përshtypjen unë. Ani unë jam këtu jo vetëm për arsye se e kisha kohën e tepërt. Duke qenë se merret me fëmijë, deva kam një gjë që së fundi jam bërë vetë baba dhe në këtë aspekt, duke qenë rishtar, domthonë nuk jap dot mend në këtë punë, s'di se kam shumë mend, po 4 muaj mend kam po. Duke qenë rishtar në këtë punë, kam kuptuar dy gjëra. Jo thjesht edukimi, se unë jam në shkollë gjatë, kur vjen më fëmijët e mua në shkollë gjatë të shumë vonë. Po erdhen në shkollë gjatë udall, udall në mes të rjetë, nuk kam çfarë të bëj fare, më jep vetë fort. Që çka kategoria e vështirë hyet këtu ti më më me mësimin e tij aty që i kapi fëmijët në shpejt është gjë më e rëndësishme në atë aspekt. Dhe çfarë bëra unë? Tek unë lidha fëmijën në Amerikë, tek dola në spital ditën e dytë. Ora karrozën e parë në xhiro dhe nuk më ndaloi et shumë të kilometra sa kësha esë, që esë janë 10 kilometra e ca. U këtheva prapë 10 kilometra. Po nuk e ndjeva. Nuk e ndjeva farë që kësha esë ose 10 kilometra. Pse se ndjeva? Ju që keni fëmi, vejgjile keni parasu që i ndjen më shumë kurqoj dhe qanë fëmija. A ty? Nuk e ndjeva se na i nuk qau. Nuk qau se a i eci 10 kilometra. Infrastrukturë spektakl. Nuk u tunë në njerë karroca, nuk u dëtyrova në njëmë të amena në kratë, Anglia, të këtë shakore, më falë kishë baba se për ashtë. Mirë po, erda këtu. Erda këtu se të fëllaja punë dhe më desh, sa do që jetoj lagje burgjeze. Jo në stilë. Më desh që një gjithja qëni me karroca. Ishte pa mundu. Ishte pa mundu. Dhe unë jemi është Amerikanë dhe konfliktojnë për herë me këtë për këtë punë që unë filloj e shaj gjithë dë njënë. Dhe kuptohë që ja ka të drejtë, jo si gjithë mosë e gruja ka të drejtë, po që ka të drejtë për një arsye se unë, kur vinë për të fëmija, kam frikën kuj, jashtë. Jashtë dhe vetës time, kur them jashtë, e kam fjallën kulturës me jashtë. Pra ai që në fillim del i përqutuar me krahasim me një Gjerman apo me një Suedez apo me një Amerikan, për arsye se çuni do kuptoj që trotuari se ekziston, apo është 20 cm. Duhet të ecin në rresht për të dalë me mamin, duhet të ecin mbrapa mamit. Ndërkohë që një vit tjetër ka një perceptim lirie komplet tjetër, pra ti që në fillim fare, në rezultat janë vite vegjël që vetëm shikojnë marrin shembull. Ka një mungesë kuvizim të madh lirie. Dhe detyra më e madhe e juaj apo e gjithë njerëzve që mësojnë, që merren me fëmijët është u mësojnë lirinë. Lirinë mendore, se kjo është më e rëndësishme fare për mendimin tim. Çfarë frikë kam tjetër nga shoqëria, domethënë në një vend të çmendur si çemi ne për shkakun. Muaj më tani më desh të vija 1 orë gjysmë këtu, sepse njëri kishte parkuar makinën përballë, po dalë atje me borgjeze, dhe po hante përballë, e shikonte që ne porim aty e po hante.
Ash me dashur gjyqje së shoqërisë ndërsa ti ja shpjegoj çon e dall, çfarë them? Çfarë ti them? Jo vetëm nga njerëz, ato po edhe nga vetja ime kam frikë ndonjëherë dhe nga e fejuara ime, sepse për shembull duke qenë se ne misi si eksperiment i Brett Kosës, jo këtu, nuk e di dini eksperimentin e Brett Kosës apo jo. Besoj keni parasysh, e ke parasysh, ja? Dihet Brett Kosës më tani që ikë. A më shtyvi që jam edhe unë një farë piket atil, që për shumull, edhe unë kur zihemi të pjumën time, për shumull, ajo, unë jam ateist, ajo është mështimor, edhe zihemi. A më thotë mua, nga i kratë thotë duhet të bësh të lirë, ashtu nga kratë tjetë thotë bëti mësoj besimi. I thetë mi motra, po, ti vjetë dhe akord me mua që ta mësojmë të lirë, nga kratë tjetë do t'ja bësh besimin tatë. Po pëse mos javim mos besimin ti? A, një farë vorme, edhe nga vetja ime kam frikë, edhe në këtë sens. Me gjithë dhe, bëj paqe aty se them, ore, për sa kohë është bila ime, do t'a ndikoj pa tjetër, s'kam qaj bëjë, se këshu ka i gurbote, këpëton. Dhe u them studente në vitë parë në universitet, studime dhe një 74%, dhe 82% e bila është prindi. E i them studente në vitë parë, o, kur shof ty, shof qere dhe mamas tënde. Si e ti, të më drekojshë dhe familja, dhe na i pysë her pasere, dhe qa më verën prindi? Qa për t'in kone lirë? Përse në shumë më tregonë kjo se sa pare shkollë këti nga kralë tjetë. E thënë këtë, për të mos azjatë, për mos jam njëri këtja bëndë, për të më parë një shumë për kërë se azjatë. Edhe mos haron një lirin mendore dhe lirin shpirtrore. Po edhe atë lirin, pjesat tjetër, ku dojsh të hedhë është mirë në i vëndë botës, mund si qëtë në i vëndë bjashtë, Shqipërit më fare edhe o taksikatë, këtë e mbajve të tjeti lirë, tjeti lirë të konkuroj dhe tjeti parapar me gjithë dynjanë, me gjithë dynjanë. Këto dhe thema eksperiencën që jam e që politikë, më në botë të marë prapë dhe vetë me gjithë që ishe liria. Ime më ka qenë mësuse ime në filore, për 4 vjetë, i kure kisha i natë se kujtëve se më bënde zborin, po tani kam shumë respekt për të se më ka në ardhë mendë që të kuptoj se që po bënë. Mirë, kaqë unë se po bërë atë, fajnë dhe që Falemnderit edhe për ftesën. Në fakt, kur duhet të prezantohem një herë, unë jam Lori Duro, edhe jam autore e Pus Qumësh, jep frymëzim edhe për fjalimin që dëgjova, edhe për punën që kam ndjekur në distancë. Ne nuk kemi bikeshe, nuk luhemi mik, edhe respekt për punën e njëra tjetër pas punës distancë. Jam në natat e parë për një vizion në lidhje me edukimin. Jam martuar, kur jenë quatë Sokolle dhe kemi të fëmijë, kam një djarë 13 vjeç, kam një vajzë 3 vjeç. Qëfar më ka të ndihmuar mua si njerin dhe pse jam prirur për shkencat e edukimit? Kur më kanë vendosur djalin për të parë në kraror, kur e kam lindur, jam djerë për qejtë për vjetën e ti. Më thëmë, ajë moment i parë kur ti merë një fëmijë në kra, dhe kuptohen që jetë i keqës për atë që ajë të bëhet, për atë që ajë të jetë si njeri, si human, edhe këtu fillon e të ndryshon qithë perceptimi që ke në lidhje me botën, në martënja që ke ti në lidhje me botën dhe me njënësit e tjerë. Fillon pasaj dhe kuptohen që kjo përgjegjësi e shtuar, pa dashur ka këthem pritërimi në punë. Dhe me thonë, ne jemi, njëj përgjegjësi të anë të mësën gjera ka, jemi të prirur që sa më shpejtë mësën gjera fëmive. Edhe kjo këthet se jo puna me detyre që kam për të përkëtër me planit e qdo gjithjetë. Kam pasur të rënditën tjetër që ato jam unë që fëmija ishte zgjatimi im, të mësoja gjëra që unë doja, në mënyrën se si unë e perceptoja botën, në mënyrën se si e perceptoja të moralshme, të pamoralshme, të drejtën, të padrejtën, apo ishte ky një gjykim i tretë që unë kisha krijuar, apo ishte i lidhur me mjedisin, me familjen time, dikush ka një fëmijë të lumtur, dikush ka një fëmijë të palumtur, dikush ka disa modele të shëndetshme, ka disa modele të pashëndetshme. E ne fëmijë nuk mund të atëmën do të dalimin se kushka në qënë modele të shëndeshme, sepse ato janë vetë modele që njohim, edhe në jetë pasaj të morë njëra saturën e modeleve. Dhe gjatë rukëtimit me djallin tim, që në fakt është arsyeja në cilin unë jam futur pjesës e edukimit, unë vi nga... kam studuar për inxhinierin ndërtimi, jam njëra ashtë tjetër, edhe nuk përra kur inxhiniere, por të shpën jam edukatore, dhe e them, me gjithë krenarim të madhe që jam edukatore për moshat 0-6 vjeç. Në fillim kam pasur një ndroje, sepse nga inxhiniere ne flasim për mirëqenie, për të mirëqenien zakonisht e kemi të prirur në drejtimin e parave. Do të thonë ai që fiton më shumë lekë dhe ai që i paguhet profesioni më mirë është më mirë dhe është më zoti. Inxhinieria me edukatore nuk është se kishin shumë lidhje edhe në çështje pagesash, do të thonë ose inxhinieri do ishte shumë e paguar.
mësoj si një edukator në fillim dhe kam pasur ndroje. Pastaj kuptova që isha vërtet përgjegjësi tash në si punë, jo për djalin, për fëmijët e tjerë, për atë që ata do të bëjnë. Për të dhënë mundësinë dhe mjetisin e duhur të eksplorojnë lirin, fillova ta dua këtë profesion edhe ta çoj nga hapa më tej, duke nisur me buzëqyshje në fillim si një blog në Instagram për të dhënë këshilla prindërimi, edhe tashmë është një qendër për edukimin edhe mirë rritjen e fëmijëve prej një viti. Çfarë kam kuptuar, edhe nuk duhet vetëm fare këshilla në kuptimin që bëni me fëmijët, thuajni këtë atë që bëni zakonisht tek faqja. Dhe ja të bënim të gjithë bashkë një ushtrim, që është gati ushtrim psikologjik. Të kujtojmë cili ka qenë një moment në fëmijërin të kuaj që jeni djerë realisht të kësuar që të bufon zemra, që të tukë si ku vrapon, të fruturosh, që mund t'jetë një lodër e re, mund t'jetë dita e parë në lumë, mund t'vi nga përmeti edhe kur hape i sezoni vjosë, si ishim shumë të lumëtur, si ishte vetë një plashë që kishim. Çdo gjë tjetër, dhe me këtë keni ndarë, keni pasur një njerëz për ta ndarë këtë gësim, për ta ndarë këtë gësim në të njëjtën mënyrë siç e keni ndjerë ju. Keni ndjerë afër dikë që po ashtu i ka gëzuar zemra, sepse juve ju ka gëzuar zemra. Po ashtu i ka shkëlqyer syt sepse kanë parë shkëlqimin e syve tuaj si fëmijë. Jam e sigurt që do kujtoni pak se askëndë. Ne praktikisht të bëjmë me fëmijët tanë. Jemi të prirur që atyre t'ju mësojmë se çfarë është jeta, por nuk të lëndë kur të mësojmë jetën në mjetësit të tyra. Fëmija i vogël shkrua në murë, ne jemi të prirur të mësojmë që muri nuk shkera vitet, fëmija do t'ja di që është muri. Edhe po të rridhëm të shkise, është një emocion cilin e kam arritur me kohën, e quaj bashkë shoqërim. Është një bashkë shoqërimi i fëmijëve, është fjalë që kam shpikur totalisht vetë. Nga gjitha lecimet, por realisht është fjalë që kam shpikur vetë, nuk gjej një fjalë tjetër. Dhe kur shkruan murin e prirëm, të mësojmë që muri nuk duhet të vizatohet se është gabim, se duhet vendosur kufi. Për atë është një vepër arti. Dhe ne kur nuk putemi të ndalojmë dhe themi sa e bukur është vizatimi poshtë, ka kishë garabitur shpinë, më ka bërë muj 2 muaj, jam e lodhur, duhet të lëhe shpinë. E kështu fillojnë hapasapi dhe risa fëmija rritet. Kur fëmija është një natosur, kemi e out se po u shpri në markete dhe do një lëpirëse dhe jam shumë të ako që mos i prinë lëpirëse dhe gjithë njësë loqet. Por kjo është një tërthem. Ne nuk ulemi dhe realisht të mbështesim fëmijën të emocioni ka qishtë të drejtë me botës për të rasi këmbët, për atë ajo lëpirëse është bota. Unë e mendojmë që dhe për në shkëm të tjerë, të në votur për mua, të një duhet të pushoj, u lodhëm, kush do të gjithë të bërtitura, ishtë duhet të ulemi dhe të qajmë e të, për një gjithë që nuk poja lejojmë, fi që është të mëzdosh, por në fakt, emocioni që a i ndjekë, po ashtu është të mëzdosh, për të rritur. Fëmijët fillojnë edhe ndjenë gjelos për motrën apo për vllaj, dhe për shaka, për për që mi tisemi duhet ta dua, ta orientojmë në disa vlera që janë vlera tona. Ulemi dhe të drejtë ndjenë gjelos, të po njerë tjetërin dhe po njerë vetën. Edhe këshilla ime vetme në gjithë këtë rrugëtim prej 12 vjetësh si edukatore është të ndalojmë së mësuari. Dhe të kalojmë pjesën e të mësuarit të drejtës profesionistëve në këtë rast Evës me qendrën e vet që ka bërë një punë të mrekullueshme. Gjithë edukatorëve dhe mësuesve duke i zgjedhur me kujdes, pastaj mënyrën se si zgjedhin dhe janë të duhurit, kjo është një tjetër diskutim që nuk po e hasim këtu. Të zgjidhim me kujdes profesionistët që duhet të punojnë me fëmijët për të mësuar të çfarë duhet të mësojnë. Dhe ne si prindër kemi për detyrë vetëm të bashkëshoqërojmë. Bashkëshoqërojmë emocionet e tyre, gëzimin që ata ndjejnë duke zbuluar botën, në habim që ndjejnë duke njohur emocionet e vetë në raportet të tjerët, dhe të jemi sigur që kur të rriten, këta fëmijë të munden jo vetëm të bëhen të sotë edhe t'ja dalin, por në gjithë ajo që është më e rëndësishme me cilën ne po vuajmë të gjithë sotë, por nuk kemi zë për ta pranuar, të mos kenë asnjë problematik në lidhje me shëndetin mendor. Dhe shëndetin mendor nuk janë vetëm psikozat dhe nuk janë vetëm gjendjet rënda. Është edhe kjo dridhja që kam unë tani edhe që nuk po përballem dot me të gjitha psirën para jush, edhe me të gjithë lëmin e emocioneve të pafundme që ndjejmë brenda vetes dhe nuk kemi dikë për ta ndarë dhe për të besuar. Vetëm kaq do kërkoja, tash shoqëroni fëmijët, të ndihmoni ta aftërikes me emocionet e tyre dhe jo me emocionet tona. Mirëdita,
Faleminderit që jeni këtu, sigurisht ju këtu jeni për Alën, jeni për Evën, por megjithatë faleminderit edhe që keni ndënjur për të ndëgjuar edhe ne për tani. Unë quhem Ana Shkreti, jam redaktore, letrare. Në përgjithësi nuk merrem me letërsi për fëmijë, por letërsia për fëmijë është një nga pasionet e mia më të hershme, kështu që jam munduar të bëj një hapësirë sa do të vogël në botimet tona, dhe kjo kryesisht vjen sepse së pari nuk mund të presim që lexuesit të krijojnë një ditë papritur kur ata të jenë 16, 20, 25. Leximi është një kulturë e cila mbillet, më thonë sa që në një moshë të hershme. Megjithatë për këtë jam e bindur që këtë gjë dini të gjithë. Një nga gjërat e përveçme për cilën unë pranova dhe ftesën e Evës që vlerësoj dhe respektoj shumë dhe kam njohur përmes librit kaq vite më përpara, është pikërisht fakti që Eva bën diçka që mendoj që është ndryshe. Pra, kjo nuk është të thjesht një qendër e cila ofron dije dhe ngritje kapacitetesh, por Eva ndihmon edhe në plotësimin asaj që është për masa njerëzore, që për mua është edhe gjëja më e rëndësishme se takon edukimit. Pra, të kemi parasysh që po formon njerëz, jo thjesht individ të cilët mund të jenë të aftë në punë, pra pjesë e makinerisë së përgjithshme. Dhe këtë e bën edhe atëherë kur nuk e kam fakt nevojshme ta bëj. Sepse krijimi i klubit Peter Pan nuk ishte diçka që ajo ka të nevojshme ta bëj. Ajo fare mirë mund të ishte qendra, mund të ishte kufizuar në ofrimin e shërbimeve se takon edukimin, po themi, më si më dhënje, së ngritjes së kapaciteteve. Ndërkohë që qendra Peter Pan çfarë është? Është një klub fëmijësh, të cilët merren me gjëra nga më të ndryshme, që nga krijimi i ndjeshmërisë mjedisore, që është diçka shumë e rëndësishme, deri tek klubet e leximit. Që do të thotë është mënyra më e lehtë për t'i afruar ata me librin në momentin që ti këtë gjë e bën bashkë me shokët e tu. Pra, nuk është një proces që e bën i vetëm dhe izoluar në dhomën tënde sepse ke një prind i cili të kërkon llogari për sa faqe ke lexuar në ditë, që pedagogjikisht është mënyra më e gabuar për ta qasur fëmijën me librin, por është pjesë e një procesi argëtimi. Dhe si botuese jam shumë mirënjohës e Evës për këtë gjë. Gjithashtu edhe si qytetare jam po kaq mirënjohës, se mendoj që një fëmijë i cili mëson të lexojë është një fëmijë që zhvillon sens empatie më të lartë, është një fëmijë që zhvillon një mendim kritik më të përmirësuar dhe është një fëmijë i cili di të shprehet më mirë, që nuk është pak, sepse shpesh dhe të duhet të lidhet me diskursin që bajnë ti që është shumë i bukur. Shpesh një nga arsyet kryesore të represioneve, të komplekseve dhe të keqëqënies tonë është pavarësia për të shprehur mënyrën se si ne ndihemi apo gjërat që ne mendojmë. Dhe kjo mund të ndodhë vetëm në momente që ne kemi mjetet gjuhësore për të arritur të shprehi. Mjetet gjuhësore nuk fitohen shkollë, mjetet gjuhësore fitohen nëpërmjet leximit. Kështu që unë dua të zgjatem më shumë, sepse tash kjo është një nismë shumë e madhe dhe e mirë që ka bërë Eva, që është pikërisht kthimi i shikimit drejt plotësimit të këtyre individëve të vegjël që sigurisht nesër do jenë, unë shpresoj dhe besoj që do jenë qytetarë shumë mirë në këtë vend. Gjëja për cilën ne kemi të drejtën më shumë nevojë, mendoj unë, sesa thjesht për kimist, biolog apo redaktor letrar të mirë. Kështu që Eva, faleminderit që ka shikimin e tij. Unë qënë të ferë të tari, jam kursi që uve të rire. Kam punuar dhe unë arsim, dhe punoj në arsim, kursi që kam shumë të zemër. Dhe kjo është në arsyet që dua të përgëzoj me shumë sinqeritet Evën, për punin që ka për mësuesit e Ajelit, sigurisht familjen e Evës dhe gjithë komunitetin e Ajelit. Kur vjen puna dhe qëllime karierës, fatikisht në Shqipëri është ende një fushë që kuptohet pak ose as pak. Mjafton të them vetëm që raporti për qëllues karrierë student në shkolla duhet jetë 1:250, ndërsa ne në Shqipëri mund të kemi rreth 30 qëllues karrierë certifikuar. Kështu që problemi është vërtet serioz, është fushë e pakuptuar dhe është një fushë që meriton më shumë vëmendje që aktualisht nuk e ka. Kur vjen puna te shkollim karrierës si fillim, dua të them që duhet të kuptojmë kontekstin. Pra jetojmë një kohë që ka ndryshime të mëdha teknologjike. Qikoni ChatGPT-n, inteligjencë artificiale, ndryshime të mëdha teknologjike, ndryshime të mëdha gjithashtu shoqërore, kemi kriza, kemi luftë, ndryshime të mëdha organizative, profesori i cekut pak në fillim, ka ndryshuar shumë qasja ndaj organizatave, në vërtetë ato duhet të punojnë, leadership organizatës e të tjera. Dhe në këtë trekëndësh të frikshëm, do të quajon, jemi ne,
jam prindrit, jam fëmijës, sepse fjala sot do ta përbesoj tek shëllimi që prek, sigurisht fëmijët e prindrit. Pra në këtë rregull është vështirë, në mes të ti jemi ne. Prandaj është nevojshëm këshillimi. Në mënyrë shumë të thjeshtë, këshillimi është marrë vendimet e duhura për studimet, për karrierën, për jetën, bazuar mbi vlerën, mbi personalitetin, mbi interesat e të tij për nesh, e fëmijët tanë në këtë rast. Kur vjen puna te këshillimi, po vjen ndërmendim prej shumë e bukur që tregon edhe situatën në fakt ku jemi, që është ministri i jashtëm të Argentinës, ish ministri i Argentinës Esteban Bullrich. Ai thotë që fëmijët e së ardhmes do ndryshojnë së paku 7 profesione, pra jo një si që jemi mësuar ne në Shqipëri ose prindrit tanë, dhe nga këto 7 profesione 5 nuk janë shpikur ende. Pra imagjinoni para 10 vjetësh, 15 vjetësh social media manager, nuk e kënda, dhe njështë, ha? I do mëzdoshën në gjithdo ekipë. Kështu që këshillimi është në rëndësishëm. Qëfar bërë një këshilluet? Qëfar bërë një këshilluet në të diskuton të me një prind, ose do të diskuton të me një fëmijë? Mëse pari, këshilluesit kanë teste, teste psikometrike, teste karriere. Do janë shumë të rëndësishme. Shumë, vetëm në lëmë të me një qështë të kohë. Një nga këto teste, që e Clift and Strength, për nga Gallup, organizatet që e një kërësish për zjeve, për sondazhe, po merën shumë edhe me pjesën e organizateve, qëllimit e të tjera. Dhe, në këtë test, raporti, po temi i, që rezultatit tjeti para parë, është 1.33 milion. Temi, patani është dikute 50 milion, në të bojon, pra, a i test do dite, testa dentesh, testa fësish, i njoj në 2 persone në Balkan. Që imaginojni, fëmija juaj ka një talent unik, në tapti unike, që nëse i një, dhe i bëni shumë mirë atis, ative, sa ardhë me së ti, po dhe i bëni mirë edhe ekonomistë të vëndit, dhe nuk do kishë njërë të frustruar në pun që nuk kanë të që të bëjnë. Ka dhe shumë njërë të njëra, si mund të ndihmojë shëllues karriere. Unë thashë dojë të ndalisht atë pjesa ku mund të ndikojnë pak të prindet dhe fëmijët. Për shembull, mund të eksplorojnë profesione. Dhe kur vjen puna te eksplorimi, është psikolog shumë i famshëm, që quhet Donald Super. Dhe Super i ka një teori zhvillimit të karrierës. Edhe ka 5 faza, do ndalë vetë të faza të parë që ka të bëjmë me rritjen, growth. Dhe faza e rritjes ka 5 faza, edhe fillon që nga moshën 4 vjetë dhe moshën 14 vjetë. Dhe shumë e rëndësishme për personalitetin e fëmijës, për mënyrës e si qasët a i aktive, për interesit që ka për profesionet saktuara, dhe rizim ishtë pasaj dhe për profesionet saktuara. Në faza e parë është, po themi, fantazia. Fëmija nga 4 dhe në 10 vjetë nuk kupton që nga profesionet edhe nga karriera, por ama kupton qëfar pëmbabje, për mami ti ne ka pëtonë, qëfar është të këtë disenjuar, qëfar është të pikturuar, qëfar është të shkruar, qëfar është të këlecuar. Kështu që kjo pjesë e fantazisë e ndimon për të kuptuar për mes vërgjimit, qëfar interesi mund të ketë aji për të ardhmen e vetë. Faza tjetër është faza 10-12 vjeqë, edhe ka po edhe fëmijë të sekur moshës, faza ku fillon fëmija e të fillon disa interesa, disa interesa që mund të qojnë drejtë në karriera. Edhe faza e tretë pas e është, dhe i 14 vjeqë, po temi fundi i shkollës të nëvjeqare, fillon edhe merë të kapacitetë, ose përton të kapacitetet vetat, edhe është marrë disa fëtisa kuaj që mund të apërin nesër profesionistë të mirë në i fusht të vetën. Qëfar duhet të themë? Unë duhet të themë që vlerësojnë i këtë 1.33 milion që ju thash. Pra fëmijët uaj kanë talente unike, e di interesin të uaj që jenë gjithë të shkëllqyër, por nuk të bëjnë të gjithë një inxinjer informaticien, të kusht tjetër ka një talent të krej tjetër. Që që unicitetin të qenë një ndryshe, pasurit aftësi dhe talente ndryshe që fëmijës uaj, përpiqën i ta ushqeni. Jo duke ndikuar, se duke ushtruar, duke shpindje përnë me të shirën e mirë, për duke ushtruar, ushtruar një farë version. Për shumë, unë kam qenë në olimpiadë biologi në gjimnas. Isha i mirë në biologi, edhe isha në olimpiadë biologi, e për të shirën shpindje, është një mirë ke mirë. Por interesën e mi ishtë ndryshe. Tjetër gjë që duhet të them, është që ka një lojë urgjense. Jo urgjense në kuptimin që duhet meri vendime tani për fëmijët tuaj. Por urgjense që filloni që mentoni që si të eksplorojë fëmija i karrierë ndryshe.
ose një karierë punë që në darë. Në shumë se fëmija juaj është 13-14 vjeç, a mund të lasja i me kushërin tuaj që punon mje, apo me mikun tuaj të familjes, kanë një tjetër profesion. Pra përpiquni që ai të bjerë në kontakt me individ të ndryshëm, me profesionet ku kanë një lloj interesi, që e keni parë që kanë një lloj interesi. Nëse të ndodhë të kjo do ishte shumë lehtë për ta, për ta pasur me të qartë rrugtimin e tyre të karierës së të ardhmes. Sot ka shumë qendra, sot ka shumë kompani në thonjza, që flasin për këshillim, flasin për dërguar fëmijët jashtë shtetit. Unë vetë kam studiuar jashtë, kam pasur përvoja ndryshme jashtë, jam kthyer, jam totalisht të shmendur, edhe uroj që të rrisni edhe të ushqeni fëmijët me dëshirë për të jetuar dhe kontribuar këtu. Por këshillimi është një gjë, ndihmuari të fëmijëve për të shkuar, për të studuar në Europë ashtu apo edhe të bashkuara me qendrave të ndryshme është tjetër gjë. Dhe ai sa mund ta ndihmoj fakti që mos studioj në universitet mirë për ndihmën, ai që do mund ta penalizoj fakti që mund të shkoj në profil të kapuar, të thash dhe frustroj atë për gjithçka do bëj në të ardhmen. Edhe unë dua të sjellte më shumë. Ju uroj shumë sukses të fëmijëve, ju edhe sigurisht a Elit, edhe mirë të kofshim në 18 vjetorin. Se round tjetër nuk ka, po ti taksia dhe ke, për esa ma dhe mua dhe mikrofonë në dorë, mundo t'i vetë dokumentet dhe me këto perja të gjohet, të kërë në qëtë. Bëmëne. Para, shiko, kjo pjesa e shëndetit mendor për fëmijëve, kuptimin që është pak më e mbi vlerësuar se ose më e mbi folur se të çështë me vërtet. Nëse ti po zonja po tridhe që po si po fliste, ky nuk ka krimë shëndetin mendor, ta garantoj unë, në rregull me ne. Kjo ka të bëjë me atë që quhet stage fright. Dhe stage fright është frikë nga skena, e ka më e madhe para se ti. Jo të shikoj në spot ekspi. Do nuk ti smur, thjesht nuk je pak ekspi. Pjesë të re kjo që po këta mund të anisi djesi, ka të me është e vëra që kje studime, studentve a vera, pregojnë që gjenatët e fundit, do mos të gjenatët të zetë, si për që e në torë, ka një perceptim të pjale stres, si më ndryshe. Do të thënë, unë për isha të me vjeqë, ose shumë për ju shtu ka rezikë, kërë kanë qenë tete ndonë me vjeqë, asë të kërëciste para pjale stres në mëndrë, do të qa pjom, akullore, hajë, Kësa sot fjalla stres dhe fjalla asëmundje mendore është për që kësi më mbim bërë, mbim... është për posma këri, vërre dhe kam përshtimin që të sëmurë të kam fëmijë me janë të rritur. Ke uaj induktuar në të loj mënyre, e si të përfos të ledet mua, përsoj jam shumë ingarkuar. Përsoj si ingarkuar, ka më fojë më në që ingarkuar është. Profesor jote ka përshkollë në polonisht, për një lëndë më bësh 5 libra, një gjuhë të huaj, do të bedhe i gjusë më në anglishtë, do të harojë anglishtë një pasë. 5 libra më dhe të rëndë më pedagogë, përse e për një lëndë. E 7 dëndë që isha një sezon, a bëjmë më patikën që më lullë, no? 7 e 7, 7 e 2. Ideja është e tjilë, nëse studenti im sot, vjotën që nuk lecon librin, po lecon stegjet, e ditë që të pyetje ka ku lecon stegjet, Profesor, ku të fokusohet mu? Profesor, të pëllë thasë dhe ku të fokusohet shë. Kështë nuk është asë një familjë nga rëguar, këna stajtë nga rëguar, po ta është sa to konkuruse që është, është aqe edhe e vështirë në sensin e aftësive, ka nevoj të jesh ingjinieri famshëm, ose ku të gjë matematicien apo programus, mund të jesh e piktor spektakl, mund të jesh e super përtar, Por mund t'jesh edhe një person që mërës me design, a i bën një element, fakt, tek element. Shqip kompaninë Amerikë që bën vetëm një produkt, bën një pjesë të paneli djelor për nasë. Tek element është, e kështu është edhe një rrë. Kështu kjo punën e shëndetit me ndorë ka përshdhjo më shumë të pësëmun janë britri, se sa janë fëmijit që nuk e kanë përjnë partë i konceptit të tjilë. Ndinin të shqip që është arbulovan të mes, po kam për të tyrë të teme dhe. Vina i të këshillimi karierës. Në të gjuar që qdo gjithë që del në trek hajë, nuk hajë ka shpejt. Tha GPT-a, shumë gjërë të tjera, tjera, tjera. Fudet gjatë GPT-a të bëja të kërdinjë që po këtë klasë e gjithë të njërë, do marrë të pak dhe nga 3 dhe në 10 vjetë që të komercializohet. Tila është shpikja në teorinë e në të fjitë. Në një gjë që fakti që u bëm ne të ndërgjeshëm sot, Nuk dhe thot që është risk sot. Po, mirë dhe ishe të risk një për të armën, por
un kam kuptuar kur i kanë kur fillova punë, kur erdha në Shqipëri, kur erdha në Shqipëri. Bëra 3 ditë punë në një kompani kontabiliteti. Miku meni aty, nuk kesh aty jam. Pastaj pra ca kohë te Ministri i Financave, dhe duke qenë se kisha sa miq aty, këtu në 2013 në Boklas. Fillova te Departamenti Politika e Makroekonomike dhe Mbështetjes Rajonale. Kështu ta shohsh nga ajri, po aty spektakël, kupton? Çfarë po rrim në zy? Hani fara vetë ditë, nuk të pilesh. Aty kuptova që unë fotëria dhe një muaj aty do të shkondesha. Dekord, ika dhe nga Ministri e Financave, pa e pse kisha emre e madhë aty, që në Baror Financë Bank, isha spektakel në fushën time. Se pa them të, po se kisha abejnë, pa e se që desha të bëja. Provoa dhe 3-4 punë të tjera, dhe gjithë pritrit që u thonë fëmijëve kur mbaroj shkollën do gjesh një punë, dhe u bëjnë si kur e dinë se që kanë dashë të bëjnë kur kanë mbaroj ata shkollën, janë fosin kofi, gënjenjë. Edhe papa im gënjen dhe mua që me dhe me përmbaroj shkollën, duhe punë e dite që a bëndë e shtikë, asë e kisha përri parë. Pa, si që nuk e kisha më apërë. Po provoj një punë, provoj dhe punë, provoj tre punë, provoj katër punë, dhe nuk ka këshillim karierë më të mirë se kjo. Po kam përgjë që fëmijët e këtë moshë janë shumë dera këti këshillim karierë. E për ta mbyllë, për jatë që sistemi edukimit ka të tre shtresa që janë fundamentale, pavarësisht si janë dhënë, ndaj se këto është. Shtresa e parë është kjo fillore, që i themi në shkolla fillore, dakor? Ka për detyrë të bëj fëmijën për detyrë, mos haro, për detyrë. Ta bëj fëmijën kurioz, nëse fëmia nuk është kurioz, është mohabet plot. Kur them kurioz, është kurioz shqiptar që, ha, me këtë yli, me këtë dori, me kuajti pa, me mami, me që. Kurioz për botën, o si funksionon botën. Dhe ngjyra violet, është ngjyrë violet. Sepse ngjyra lejla, është ngjyrë lejla. Ka vim pantone, në jam që kja pasë norma. Sistemi dytë është shkollës mesme, që ka për të detyrë. Ka për detyrë, përfeksoj ka për detyrë. Të rrisë aftësi ndërpersonale, ose e thënë në mënyrë jo përgjese, të bëjë fëmijë punoj në grupë. Me gjurat të shprejnë e famshme, pëse s'bëjnë të shqiptarë bashkë. Po s'bëjnë pra se në shkollë mesme s'kam punoj njerë bashkë njerë tjetë, gjithmonë kam punoj të këtë. Me punoj njerë shkollë mesme pun grupi. Ja. Në shkollë më të mirë atë, pion. Ari Fulci nga mua, 5 vjetë elektronikë. Pra, punë e grupit sa do frio amerikanë në gjithë mene, apo e i që pa, është kulturorë. Më ndi që ti e kurios dhe ti të meresh me njerëzit, puna grupë të është fjarë si këtë komuniteti, po jo, ti të meresh me njerëzit, ma. Puna më e bështirë që do bëjë, nesër të i kushtoj që është nga ju i rritur, do meresh me njerëzit, kjo ti një shumë mirë, kush është i rritur këtu, puna më e bështirë një edhe është meresh me njerëzit. Kja me komplikuar në botë, qatë që i bitis i e dhe ti mërë, shpë dërmanë, që i këpare, po njerëzit se që bërë. Dhe treta, pa e bre kurioze, e bre të merret me njerëzit të punoj, e treta të qosh në universitet, së ta t'i funit fare, qash, të bësh profesionist. A i bëj profesionist, një qoftë të se, ka qenë kurioz i vogël, dhe ty, ka dhe ne ka marrë me njerëz, dhe nuk bësh profesionist unë ajo. Nuk bësh gjeni, që shprejnë, thot, edukimi, thot, nuk të bot nuk bësh asë gjikur i vetë. Që bësh me të tjerë. Që në këtë sensë, nuk e ti për të mos e trashë më më apetin, është lini fëmijë të lirë kur. Po dhe të mjedisi që është këtu. Këtë të çmendur kanë drejtë këtu, nuk janë fëmijë. Sidomos në një vend si që është ky joni, plot të të çmendur. Eva, është mos ta stilke shumë ti. Në çfarë se do sonë këtu të vazhdojmë në një raund apo ta mbyllim të punë, që nuk marrë etik. Yes. Urinoni. Atëherë, me interes nëse më dorë. Me qëfar përbalen prindrit sot? Është modeli përndërimit pozitiv që është një model cilë me nuk nga bjani nga brënda. Sa modeli përndërimit pozitiv është modeli kupluar nga jashtë edhe nga qëfar e thonë shkencat e edukimit edhe të psikologjisë përndërme. Ne vim nga modele autoritare dhe një modele vune, folle po quajmë autoritare. Dhe kë ka qënë problem në barë mundarë. Një problem tjetër është teknologjia. Ne sot fëmijët i kemi shumë të ekspozuar në teknologjisë dhe teknologjia dhe përdoret si një formë zhvillimi, që po shohim një program që do na shpejtë në bosë të mësojmë një gjë. Shtesh përdoret sepse fëmija është ngarkuar emocionalisht, nuk po lodhet prindi dhe jep telefonin dhe jemi ok. Dhe së treti është modeli i prindërve që thot fëmija i nuk duhet të bëhet çfarë të duhet për të rritur të jetë vetëm i lumtur. Asnjë njeri nuk mund të jetë i lumtur nëse i vetmi emocion që njeh është lumturia. Pra fëmija duhet të mfitet, fëmija duhet të inatoset, fëmija duhet të jetë kurioz, po kurioziteti me njeri unë linë bashkë, e vrasin ne të rriturit. Kuriozitetin me i den për të mësuar.
Pra gjitha këto e bën që sot ne si prindër të quhemi ashtu si sot profesorit të çmendur, jemi ne të çmendur, sepse kemi kaq larmish më të gjëra, të cilat nuk na vijnë ne së brendshmi, se nuk janë modele të jetuara, të prekura, të në ndërveprim, dhe ne përpiqemi të marrim sa ndaj dhe këtej dhe është le të themi është një model i mësuar për mendësh që copy-paste që pastaj fillon edhe na perverton të gjithëve. Dhe në përpjekje për të bërë më të mirën, fillojmë edhe i lëmë ato numrat që kemi poshtë dhe vjen një pasaj një eksperiencë, një marrëdhënie pune që na i trazon edhe na nxjerr këto probleme. Normalisht që panelistët kanë një këndvështrim ndryshe për sa i përket mënyrës së të rriturit të fëmijëve, por të gjithë kanë vlera të caktuara dhe gjithmonë mos harroni prindërit të dashur, duhet të jeni së bashku ju me fëmijët tuaj në rrugtimin e tyre. Kështu që ju falenderoj shumë për kohë. Tani, do të shkojmë në skenë përpara se të përfundojmë programin tonë. Evën, Ildën, Midian, Julian, Ngysin, Dizën, Gretën. Dhe këta janë gjithë pjesë stafit të ALS dhe unë do doja që t'ju jepnim falënderimet e caktuara, kështu që ju lutem e jani në skenë. Sepse pa ju, normalisht fuqia e një personi nuk do të çonte në 10 vjet akademi. Faleminderit. Ku e kemi pjesën tjetër të stafit? E jani. A, po, jemi duke marrë tortë. Se jërë. Ndërkohë të që mund të qëtëm, a vendosë shpak muzikët. Ndërkohë jemi duke pitur edhe tortën, sepse normalisht një festim nuk mund të shkoj pa një tortë, 10 vite, dhe duhet e po vjen, po vjen. Thank you.